Partia Demokratike denoncon mungesën e ilaçeve në Spitalin e Traumës në Tiranë. Deputetët e Komisionit të Shëndetësisë të kryesuar nga kryetari Albana Vokshi kanë takuar familjarë në disa pavione, të cilët pohojnë se mungojnë antibiotikët dhe protezat dhe janë të detyruar t'i blejnë privatisht. Mungojnë protezat, mungojnë vidat, mungojnë pllakat dhe vetëm njëra prej tyre, njëra prej protezave shkon nga 1500 deri në 3500 euro, të cilat familjarët e pacientëve detyrohet që t'i blejnë të gjitha vetë. Gjithashtu ne takuan familjarët e pacientëve, të cilët jo më larg se dje, pavarësisht deklaratave të Ministrit të Shëndetësisë, i kanë blerë vetë antibiotikët dhe kanë blerë vetë edhe barna dhe medikamente të tjera. Të furnizojnë në mënyrë urgjente Spitalin e Traumës që të ketë furnizim të vazhdueshëm dhe jo sa herë del ai në televizor për të bërë propagandë. Deputetët demokratë si përgjegjës direkt kanë etiketuar ministrin Beqaj, i cili bën vetëm koncesione abuzive për klientët e partisë dhe nuk kujdeset që spitalet të kenë medikamentet e duhura për qytetarët. Kjo munges totale barnash, kjo munges totale pajisjes dhe mjetesh, është përgjegjësi direkte e Ministrit të Shëndetësisë, i cili e ka kthyer Ministrinë e Shëndetësisë në tenderuese të gjitha tenderave, në vend që të bëj politikbërjen dhe të ia lërë menaxhimin spitaleve. Të lënë më një anë tenderat klientelist, të lënë më një anë koncesionet klienteliste, por të vinë në ndihmë qytetarëve, sepse shëndeti është në radhë të parë. Pajisja e spitaleve me medikamente, sipas deputetes Vokshi, bëhet sa herë bën propagandë kryeministri Rama nga këto pavione.